Kthehemi tani sërish në një bisedë të rëndësishme. Do ta konsideroja Aliona Boçe Elmazi, drejtoresh e World Vision për Shqipërinë dhe Kosovën, është sot në studio me ne për ta folur për një labirint. Unë po lëm me kaq. Mirëmëngjes dhe mirë se ke ardhur. Mirëmëngjes dhe mirë se u gjeta. Vërtet kënaqësi gjithmonë kur flasim për nismat tuaja që janë shumë origjinale, siç është edhe kjo e labirintit. Na tregoni pak më shumë për këtë. Çfarë është ky labirint dhe pse një labirint? Nëse tregoj shumë për të, i bie që unë e shpalos edhe surprizën që ka labirinti brenda. Megjithatë do ju them se si lindi si ide. Për shkak të studimeve që ne bëjmë vazhdimisht, duke pyetur fëmijët dhe duke pyetur prindrit e tyre, kemi kuptuar që dhuna është shumë e përhapur dhe nuk jemi të vetmit që e themi nga organizatat. Ka dhe studime të tjera që e mbështesin plotësisht këtë. Janë 61% e fëmijëve që vitin e kaluar kanë thënë që janë ekspozuar ndaj dhunës të paktën një herë. Edhe një herë, 60% e fëmijëve dhe adoleshentëve të cilët paktën një herë. Pa kjo mund të jetë edhe shumë herë, po, edhe për ditë po themi. Edhe një herë është mjaftueshëm, kam përshtypje. Është mjaftueshëm dhe tregon që është një përhapje masive. Nga ana tjetër, në qoftë se i shkojmë specifikisht një dhunë të caktuar, sepse ky është një përgjithësim, le të themi, dhe një mesatarizim i të dhënave të dhunës, sepse nëse shkon në një dhunë specifike, siç është dhuna verbale, shifra është dhe më e lartë, është 70%. Për të qenë që nga shtëpia, po. Sepse World Vision është një organizat, nëse nuk e dini, që merret me fëmijët, me mirëqenien e fëmijëve, pra, dhe ndihmon dhe fokusohet në këtë aspekt. Por kur flasim për dhunë verbale, e di, shumë prindër e ngrenë zërin, mua përfshirë. Për çfarë po flasim? Për çfarë është specifikisht që edhe ata që na dëgjojnë ta kuptojnë se okay, këtu kemi kaluar në diçka që i bën dëm një fëmijë. Është më e rëndësishme të themi jo se çfarë je duke bërë ti, po çfarë përjeton fëmia yt në momentin që ti po bën atë veprim. Si e përjeton fëmia, sepse edhe një ngritje zëri që ne bëjmë për fëmijën është një mënyrë për ta lënduar. Ne nuk e kuptojmë këtë dhe për këtë arsye labirinti nuk sjell thjesht, është shumë interesant sepse është eksperiencial, domethënë është i bazuar në përvojë, të jep situatën jetësore, një situatë, le të themi, si kjo që ju sapo përmendët Blendi, kur fëmia nuk të bindet, çfarë bën ti si prind? Vepron kështu apo vepron kështu? Dhe labirinti të jep të dy alternativat. Dhe të thot gjithashtu çfarë je duke menduar ti si prind, cili është motivimi yt kur ti e bën një veprim të tillë, po në të njëjtën kohë çfarë mendon fëmia kur ti e bën një veprim të tillë. Pra ti shikon edhe me sytë e fëmijës. Edhe me sytë e fëmijës dhe gjithashtu të jep dhe këshillat e specialistit si duhet ishe sjell në një situatë si kjo. Pra ti jep të tëra. Si do vinë këto dëshmi? Domethënë cili është çelësi që ju keni gjetur për të sjell këto dëshmi të fëmijëve? Ne kemi pasur një rrugë të gjatë për të arritur në ato situata që kemi, që do jenë situata prototip në labirint. Kemi kaluar një rrugë të gjatë, me thënë të drejtën, është të paktën një vjeçare që për të cilën ne jemi duke punuar, duke përfshirë në skuadrën e punës jo vetëm staf tonin, por edhe staf psikologësh që punojnë përditë me prindrit dhe merren përditë me shqetësime të prindërve gjatë mirëritjes së fëmijëve. Kështu që janë përfshirë shumë skuadra që ka punuar për ta sjellë labirintin, është shumë e gjerë dhe perspektivat që do mbulohen janë gjithpërfshirëse, do thosha. Kështu që i ftoj qytetarët, sidomos ata të cilët janë përgjegjës për mirëritjen e fëmijëve, ta vizitojnë. Unë vet do ta vizitoj sepse pavarësisht se kam qenë në ditën numër 1 kur është ngjizur ky koncept dhe deri më tani mendoj që do mësoj shumë për veten kur realisht ta provoj labirintin. Na tregu pak se ku do të jetë fizikisht labirinti. Ku do të mundet një prind, për shembull, i interesuar të shkojë ta gjejë? Në sheshin Skënderbej, shumë afër statuisë së Skënderbeut, monumentit Skënderbeut, dhe është instaluar që dje, por do të lançohet sot dhe do të jetë i hapur nga dita e nesërme deri në datën 20 nëntor, që është edhe dita ndërkombëtare për të drejtat e fëmijëve. Pra do të jetë gati 8 ditë nga ora 9 e mëngjesit deri në orën 8 të darkës, është përvojë individuale, pra është e përshtatshme dhe për kushtet e pandemisë. Po shikojmë ndërkohë dhe Luiza Gekën, e cila është përfshirë në anën sensibilizimin e kësaj nisme dhe sa e rëndësishme ka qenë që të përfshihen pra që 7-10 fëmijë përjetojnë një formë. Dhe ajo thotë edhe unë e kam përjetuar, edhe nga një përvojë personale. Absolutisht.
Luiza është ambasadore e kauzave tona dhe është e jashtëzakonshme që ne të kemi një figurë si Luiza që mbështet një kauzë të tillë. Nga ana tjetër ka edhe diçka të veçantë sepse ky projekt është mbështetur edhe nga biznesi në këtë rast që është Shpar Albania. Por edhe Bashkia Tiranë ka kontribuar edhe Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale dhe Ministria e Arsimit të Sportit dhe Rinisë. Pra kemi një seri aktorësh që sot do jenë edhe pjesë e lançimit. Është mendoj që do jetë përvojë, së pari është përvojë, nuk është thjesht një fushatë në cilën ne shkuam me slogan Stop Dhunës. Janë bërë shumë fushata të tilla, tani është rradha për ta provuar realisht se çfarë do të thotë, që të jetë përballë këtyre vendimeve të rëndësishme që merr gjatë ditës. Po kuptoj që një përvojë e suksesshme, po e quaj në labirint do të ishte kur një prind apo dikush që mirë rrit, një kujdeset për rritjen e një fëmije, të ketë një farë tronditje, po them, një farë shoku, pra një dackë, po e quaj metaforike në atë kuptim. Çfarë presim ne që ti ndodhi një prindje apo si unë kuptoj, synimi është ndryshimi i sjelljes, apo që s'është e lehtë. Keni shumë të drejtë dhe fushatat janë shumë të vështira për të shkuar pikërisht te kjo, te ndryshimi i besimit që paraprin sjelljen. Dhe të paktën në ato situata dhe kur shpjegon çfarë ke menduar ti, çfarë ka menduar fëmia dhe çfarë do të kishte qenë mira të bëje, ne po japim mundësinë që të vetë reflektojmë dhe kur të ndodhim në një situatë ngjashme në të ardhmen, të themi, cila do ishte më e mira tani. Jo gjithmonë do t'ja dim përgjigjen, por të paktën të stepemi që të mos bëjmë atë veprim që në perspektivën tonë është veprim i duhur, por fëmijën jemi duke e lënduar. Kam përshtypjen që natyrisht këtu në qendër vëmendjes janë fëmijët dhe është më së drejtë që të jetë kështu, por vjen pikpyetje edhe si thua prindërimi deri në farm, ha, pikë sepse shikojmë që aty lind gjithçka dhe duket sikur gjithçka është vendosur midis marrëdhënies fëmijë dhe prind. Pra, okay, është fëmia, por sa e kupton prindi fëmijën dhe sa duhet të bëj ai kujdes, ndoshta mbas edhe pa e kuptuar, edhe mund të ndodh. Ti mund të dhunosh fëmijën verbalisht apo ku diun me diçka që mbas e ngelet në kujtesë dhe nesër pas nesër mund të lëdhë dhe gjurmë aty. Shumë e drejtë, Aloma. Është shumë e drejtë dhe ajo që ne sjellim në labirint dhe në përvojat në ato situata tipike të labirintit, janë situata dhe më komplekse se sa kaq. Nuk është thjesht prindi dhe fëmia në ndërveprim, por ka dhe situata të tipit kur fëmia le të themi ka përjetuar një dhunë online. Le të themi, jam duke shpalosur këtu një nga rastet. Fëmijës i është hapur një account i rrem në Instagram apo në Facebook. Po. Okay? Me emrin e tij i janë vendosur foto poshtëruese për fëmijën, pra dhunimi ka ndodhur nga dikush tjetër. Çfarë bën ti si prind në një rast si ky? Sepse sjellja jote është kyçe në këtë moment. Edhe një situatë e tillë është në labirint. Që realisht është një përvojë, po. Do doja të di se këto të letat i kalojnë në për këtë vështirësi. Këto janë të vështira. Teknologjia në mes pastaj apo kur ti je duke bajtur për në shtëpi, dikush të thotë në përshkall, fëmia yt sot ka rrahur këtë dhe këtë nga fëmijët e pallatit apo të lagjës. Çfarë bën ti në këtë rast? Cila është sjellja që ti duhet të bësh? Ka kaq shumë situata, her pas herë ti dëgjon, po, është patjetër, i mbir mund të thotë në ndihmë për shkakun thotë që më ngacmuan këta. Unë i them, po ti çfarë bëre? Është një situatë tjetër kjo. Po, dhe domethënë është kjo ideja që ti nuk do që ti thuash se ai mund ta pranoj abuzimin dhe sillet sikur është okay, por nga ana tjetër nuk doj që ai të kthehet në abuzues edhe të kundërshtoj më fort se sa duhet, pra është delikate, domethënë se si ti ruan statusin tënd pa lënduar fëmijën tjetër pa shumë është delikate. Dhe këto situata janë sjellë pra në labirint dhe mendoj që do jenë shumë të dobishme për prindrit që të marrë një pamje edhe kur ketë bësh me një 5 vjeçar edhe kur ketë bësh me një 14 vjeçar. Si do vinë këto histori në pyetjet fundit, Eliona? Si do vinë? Do jenë të treguara, do jenë të rrëfyera, do jenë të shkruara? Janë të shkruara, i lexon, të duhet nga fillimi. Janë treguar nga vetë fëmijët? Në rast apo jo, ju keni marrë situata, është treguar në veten e
Në vitën e dytë në këtë rast, okay. Pra ti je përballë fëmijës tënd. Pra të drejtohet prindit në këtë rast ose apo kujdestari apo po të rriturit. Dhe dhe më pas të jepet alternativat. Opsioni, pra ti mund shkosh ose majtas ose djathtas. Sa interesante. Po në bazë atyre që ti kanë ndos, po. Në varësi të zgjedhjeve dhe jeta e përditshme në përfytyrimin ton është një labirint në cilin ti je duke marr vendime gjatë gjithë kohës. Janë rreth 35,000 vendime që marrin për ditë, thon studimet, nuk e di diçka e tillë. Shumë interesant. Më shumë gjë që do ta bëj të mendojmë natyrisht. Patjetër, duke nisur nga sot pra me inaugurimin deri në datën 29-tore, gjeni pranë monumentit të Skënderbeut në sheshin Skënderbej, nga World Vision bashkë me partnerë të tjerë, një labirint i cili tregon përvojat e prindërve, po mbi të gjitha të fëmijëve dhe rastet e tjera. Shumë faleminderit. Shumë interesante dhe mbi të gjitha shumë e rëndësishme si çështje që ju e çonin përpara.